Selam aleikum miq, takojmë sot në datën 14 mars 2019. Sot po I bëj koment një shkrim që është botuar dje në gazetën Shqiptarja dhe në disa portale. Në këtë shkrim që është botuar dje, bëhet fjalë për një skem të frikshme terroriste që prokurori I keq njohur në Shqipëri, Eugen Beci, pas ka zbuluar, domethënë, dhe pak a shumë bëhet fjalë për zbulimin e një komploti të madh me terroristë, sikur nëpër filmat e CIA-s dhe Hollywoodit, domethënë, ku kësaj radhe Eugeni, I cili më herët ka marrë pjesë edhe në burgosjen e disa besimtarve muslimanë shqiptarë të cilët mbahen prej 3 vitesh në burg dhe para burgim prokuroria dhe gjykata shqiptare nuk arritur që t'i dënoj. Titulli I shkrimit që ka qenë dje në gazetën Shqiptarja ka qenë Biznesmenë, teologë dhe një pronar televizioni në Kavajë në skaner për financime nga terroristët. Titulli është scary, është I frikshëm. Thua se ata terroristët që vëjnë mina edhe bomba dhe hidhen nerë, do më thënë ndi nga Iraku dhe Siria dhe nga Afganistani, pas kanë ardhur edhe këtu në Shqipëri për të financuar këta hoxhallarët dhe besimtarët musliman shqiptarë. Për personat që e shohin këtë videon time, duke përfshirë edhe zbirrot e shikut, apo edhe vetë Eugen Becin, apo Elizabeta Ymerajn, Eugen Beci dhe Elizabeta Ymeraj, por edhe të tjerë, sigura I Sandri e ca tjerë, tashmë jenë këthyrë në prokuror të frikshëm për shqiptarët muslimanë, të cilët mund të krahasohen me gjelatin komunist Nevzat Haznedari. Ky Nevzat Haznedari ishte prokurori famkeq I komunizmit, I cili ka burgosur dhe ka vrarë me dhjetra priftrin dhe hoxhallar në kohën e komunizmit. Sot, në këtë epokën e luftës kundër terrorizmit, që Amerikanët janë duke bërë në përbot, Elizabeta Ymeraj dhe Eugen Beci janë pak a shumë nevzat haznedarët e kohës. Një ditë, kur perandoria e keqe Amerikane të bjerë dhe persekutimi në shkallë globale I muslimanëve të marrin fund, dhe muslimanët në rang botror, por edhe në Shqipëri të fitojnë të drejtat e tyre, shumë nga këta besimtarë që Eugen Beci, Elizabeta Ymeraj, e ku diun kush është tjetër, I kanë burgosur dhe I kanë çuar mbrapa hekurave për me dhjetra e qindra vite mbrapa, të burgosurit do të shpallen heroi, ndërsa emrat e këtyre personave do t'i nxi historia. Me gjitha të dalim të shkrimi që është botuar dje nga Shqiptarja. Në këtë shkrim flitet për disa biznesmen, teolog, imam, hecë më reverse kush është diferenca ndërmjet teologu dhe imami, dhe kryetar të shoqatave islamike, shiheni termin do më thëmë, se këtu në këtë Shqipëri plerën tonë ku ne jetojmë, termi islam, që është termi për fen e mbi 60% të shqiptarve, nënkupton diçka të keqe, do më thënë kur të thonë islamik, zëre se të kam thënë shumë vrasës serial, sadist, killer. Dhe shikoni termin, pra, kryetar të shoqatave islamike në Shqipëri, ma dje deri në pronar televizioni, janë vënë nën verifikim nga prokuroria e krimeve të rënda, si kanë bërë krime të rënda këta. Si persona, që dyshohet se financojnë terrorizmin apo që marrin fonde nga organizatat e huaja financuese të terroristëve.
Hetimi i nisur thuajse 6 muaj më parë, vijon të jetë ende I hapur nga krimet e rënda, I cili po administrohet nga prokurori I çështjes Eugen Beci. Shqiptarja mëson se mes personave që janë vënë në verifikim është edhe pronari një televizioni në Kavajë. Pak muaj më parë ai është marrë në pyetje ndërkohë që tashmë oficerët e shërbimit informativ shtetëror dhe prokuroria janë duke verifikuar me imtësi transfertat bankare që I ka pasur nga vendet islamike, shikoni termin, ëh? Apo me persona që dyshohet si financues të terrorizmit. Gjithashtu, një tjetër emër që po verifikohet për sa I përket financave është edhe Arben Ramkaj, antar I Këshillit të Teologëve të Shqipërisë, kryetari I Qendrës së Bashkëpunimit Ndërfrontar, si dhe kryetari I Qendrës së Bashkëpunimit Ndërkombëtar. Personat në verifikim kishin ngritur një skem për të transferuar para në vende të ndryshme të Evropës me anë të bankave dhe agjencive për transferimin e parave. Ata janë identifikuar dhe punohet ngushtë me disa shtete për të mësuar destinacionin përfundimtar të parave. Mes personave të tjerë që janë në listë për të verifikuar, janë individ në zonën e Belshit, Corrikut, Elbasanit, Tiranës, Pogradecit, Kavajës dhe Durrësit. Të gjithë këta persona dyshojnë se marrin fonde nga organizata islamike që financojnë terrorizmin dhe prej kohësh llogaritë e tyre bankare janë vënë në lupën e hetuesve. Shkrimi është I frikshëm. Sot, nësa unë mora vesh, një nga personat që citohet në këtë lajm, pasi ai është ankuar, emri I tij është hequr nga lajmi, por lajmi është akoma online. Ama gjithë ideja e këtij lajmi të jep përshtypjen sikur në Shqipëri po bëhet nami dhe këta terroristët që Amerika me Izraelin shpall her pas here, këta sill kanë lek këtu në Shqipëri dhe këtu po u bë kanë nami, po financoka terrorizmi. Dhe këta hoxhallarët dhe besimtarët tanë, do më thënë, këta fakirat nga Elbasani, nga Belqi, nga Corriku, po bëgë një komplot të madhë që do thërë kanë gjithë kaurët e Shqipërisë dhe këtu do u bëgë atë deti kosë. Ky është paka shumë lajmi karagjoz që ka botuar Shqiptarja me deponimet apo me rëfimet e prokurorit famkish Eugen Beci. Pyetja që do qoj në këtë video është pse në Shqipëri? Që nga viti 1998, kur erdi partia socialiste në pushtet, me Fatos Nano në krye, hoxhallarët dhe besimtarët musliman akuzohen si terrorist. A ka terrorist në Shqipëri? A është bërë ndonjë sulm terrorist ndonjëherë në historinë e Shqipërisë? Po, sulme terroriste janë bërë, historia e Shqipërisë është plot terrorist, këtu në qendër të Tiranës, sheshi Avni Rustemi, I përkushtohet një terroristi me emrin Avni Rustemi, I cili vrau presidentin e aso kohet të Shqipërisë e Esat Pashtoftanin. Terrorist ne kemi gjithandej në Shqipëri. Shqipëria është I vetmi vend në Evropë që strehon dy organizata terroriste. Njëra janë mujahidinët iranian, të cilët kanë edhe një kamp paramilitar këtu në Manës në Shqipëri. Dhe në atë kampin e tyre, si kur transmitojnë edhe media ndërkombëtare, mësohen se si të vrasin të rinjerës. Dhe ajo kryetari e tyre plak, Mariam Rajavi, bën thirje për natë e ditë që të vrasim hoxhallarët në Iran dhe të rëzojmë regjimin në Siri. Por, këta terroristët e manzës me qënë se I do CIA dhe administrata amerikane, asë nuk përmëndën që janë terroristë, biles, kur ndonjë media sikur kjo shqiptarja këtu I përmendi ata në gusht të vitit 2018, këta terroristët iranian shkojnë në çdo redaksi gazete dhe I kërcënojnë gazetarët dhe pronarët e tyre dhe I thonë do na e hiqni emrin apo si e keni hallin me ne se ne na mbron CIA dhe ne jemi terroristët e Amerikës. Numër 2 organizatë terroriste që ne kemi në këtë vend janë persona televizjes së Fethullah Gülen-it, shtetas turq, të cilët
organizuan grushtin e shtetit kundër qeverisë demokratikisht të zgjedhur të presidentit Recep Tayyip Erdogan në vitin 2016. Këtyre personave u janë dhënë identitete të reja, u janë dhënë pasaporta shqiptare dhe mbahen dhe fshihen në vendin tonë. Edhe pse Republika e Turqisë, vend aleat I Shqipërisë që e mban dhe e ka mbajtur Shqipërinë me bukë dhe me ndihmë, vjen këtu dhe I kërkon pushtetarëve tan dhe u thot atyre, "Ore hiqini këta terroristët dhe na sillni ne që t'i fusim në burg, por Shqipëria nuk I fut." Tani, në një kohë që Shqipëria ka dy derra në mes të vendit të saj, dy organizata të njohura ndërkombëtarisht si terroriste, dhe nuk flitet asnjë gjë për këta. Dhe ky Eugen Beci apo Elizabeta Umera e të tjerë që marrin urdhra nga ambasada amerikane kanë frikë dhe kafshojnë edhe durët po t'ja përmendësh këto organizata dhe jo që të hapin hetimin ndaj tyre. Në anën tjetër çfarë bëhet në Shqipëri që nga viti 2014 kur patëm arrestimet masive të këtyre besimtarve që çmendi CIA dhe propaganda saudite e Katarit e të tjerë duke u thënë që në Siri po zbresin ëngjit apo melaqet në Damask kanë zbritur melaqet edhe hajde o burra tikim dhe të bëjmë jetojmë në parajs në Siri. Nikoj që në vendin ton janë sigur ne e dim, janë arrestuar dhe dënuar me qindra vite burg ta fakirët që ëndërronin se në Siri u bë det I Kosovës dhe hajde do ikim neve dhe do na vi Abu Bakr al-Baghdadi dhe do të jetojmë si në parajs. Mes tyre të burgosurve ka shumë njerëz që janë mentalisht budallëj, sikur është një muslimani me mbiemrin se nuk po më kujtohet tani. Në anën tjetër ka persona që janë totalisht pafajshëm, sikur është rasti I Verdi Moravës, person I cili është dënuar vetëm për faktin se ai çoi një xhaje për në Rina, si cili do shkonte për në Turqi. Këta Eugen Becët e Elizabeta Umerat, e çfarë janë këta? Prokurorët tanë, në mënyrë që të marrin ndonjë flet lavdrimi nga amerikanët dhe mos t'i kapi betingu për pronat e tyre që kanë, janë gati që të bëjnë kurban nonën edhe babën e tyre, vetëm që ata të vazhdojnë edhe të qëndrojnë në punët që ata qëndrojnë. Eugen Beci është personi që prej 3 vitesh mban në burg dhe në arrest shtëpie 4 besimtar musliman, ai protopapa, ky Medati edhe çfarë janë të tjerë, domethënë Xhezari Fishti e tjerë, vetëm pse këta besimtar së bashku me një grup të tjerë besimtarësh nga Kosova u akuzuan në mënyrë të falsifikuar nga Mossadi dhe mediat izraelite, sigur po bënin plan edhe do të vrisnin këta kalamajte Benjamin Netanyahu që erdhën në Shqipëri dhe do luani futboll me Shqipërinë. Sigur kam treguar në përshkrimet e mia, e gjitha kjo ishte një lojë që u bë nga ekipi I Izraelit, nga që e dinte Izraeli që po të luante futboll në Shkodër. Muslimanët e Shkodrës do ngrinin flamujt e Palestinës dhe okupatorët zionist që do luanin në Shqipëri nuk donin që të poshtëroheshin nga shqiptarët musliman në stadium. Por që trëmbur shqiptarët musliman dhe për ta fituar ndeshjen 3-0 dhe për të mos u dënuar nga FIFA për këtë manipulim që bën, Mosadi shpiku rrenën sigur kanë dalë shqiptarët musliman dhe do na sharrojnë neve me automatik. Dhe Eugen Beci është prokurori që i akuzoi këta besimtarë musliman, të cilëve i u shkatrua jeta dhe deri në këto momente që unë flas, ata mbahen në arrest shtëpie. Me dikë prej tyre që unë kam patur shansin ta shoh dhe të flas, ai më ka thënë kur vjen Eugen Beci më thotë që ti I pafajshëm, po duhet më të majtë se s'kam çfarë të bëj, kupton? Dhe këta pra, njerëz që nuk kanë një fije burrnie dhe digniteti, tani paska nisur edhe një proces tjetër kundër hoxhallarve dhe besimtarve musliman nga Belshi deri në Elbasan e Durrës e ku dëgjon ku janë. Sigur këta janë sponsor të terrorizmit dhe financohen nga terroristët. Kuptohet që kjo është një prallë me mbret, një tjetër skup.
Por është një skup që donon në mënyrë të padrejtë besimtarët musliman të Shqipërisë, komunitetin musliman të Shqipërisë, dhe vazhdon që të nxisi këtë iden sikur muslimanët janë vrasës, terrorist, kriminal, të paguar nga terroristët dhe që po natë e ditë do më thënë këta konspirojnë për të vrarë këta shqiptarët liri dashës dhe servilat të Amerikës. Ku është problemi me këta besimtarët e Kavajës, Elbasanit e Tiranës? Shumë prej këtyre, unë i njoh disa, kanë një numër OJQ-sh, organizatash të shoqërisë civile. Këta fakira shkojnë në përvendet arabe, në Turqi, ku dëgjojmë shkojnë, dhe lypin para. I thonë arabe, në ebni në i lek, do bëjmë një qëndër sociale në Elbasan, do hapim një televizion në Kavaj, do hapim një gazet në ku dëgjojmë, në Roskoveca, ku janë këta, ose do bëjmë një kurs kurani në Belsh, dhe nga që pas një vjetë shtatorit, Amerikanët i kanë terrorizuar Sauditët, Katarësit, Kuvajtianët dhe i thonë atyre që ju të gjithë legët që keni do të na jepni neve në për bankat tona të New Yorkut dhe ju nuk do të paguani fare zeqat ndaj fukarejve musliman. Çfarë bëjnë këta muslimanët e shkret nga Kavaja e Elbasani e Pogradezi, kur shkojnë në për vëndet arabe, i thonë na jepni ne i lekë, po lekët shumë prej këtyre i marin kesh, nga që arabut kanë frikë që të bëjnë transferta bankare. Nga Arabia Saudite, nga Dubai, nga Katari, nga Kuwaiti, sot është shumë e vështirë që të bësh transferta bankare në për Evropë, nga që Amerikanët duan që ne, muslimanët e Evropës, na fajnë bargun fare. Në një kohë që priftërinjt e tyre, si kur Lalieri, apo Erion Velia, apo Toni Gogu, e qa janë këta tjerët, Amerikanët i kanë bërë kryetar bashkish, ministra, e tjerë, u kanë hapur universitete si kur Nehemia, radio, e tjerë, për muslimanët shqiptar, që prej 11 shtatorit, këta i kanë mbyllur të gjitha shoqata që i sponsorizonin ata, to shoqata i shpallën terroriste, dhe gjithë ideja është që në Evropë, në Ballkan, dhe në Shqipëri në veçanti, të mos ketë më shoqëri civile muslimane. Muslimanët nuk duhet të kenë mediat e tyre, por duhet të punojnë për këta pronarët e drogave dhe gjoba gjind që i vënë gjoba të fordve që mos të përmendin emrin. Muslimanët nuk duhet të jenë aktiv në jetën politike dhe demokratike të vëndit, dhe në qofë se muslimanët hapin shoqata, sigur tregon edhe shkrimi shqiptares, organizatat e tyre janë në lupë dhe shishi me krye ato bufin me pashaport greke Helidon Bendon, rrinë edhe i studiojnë dhe i shohin dhe i bëjnë raporte për çdo muaj amerikan dhe i thonë shoqata X mori kaq lek nga Kuwaiti dhe ne po zbulojmë terrorizmin edhe prallë të tjera, kupton? Dhe këto lloj raportesh i jepen amerikanëve. Amerika është shteti më i madh terrorist në botë, është vendi që ka numrin më të madh të bazave, buxhetin më të madh ushtarak dhe e ka djegur të gjithë botën arabe, që nga Libia edhe deri në Jemen, dhe duke përdorur inuendon, hajduti thret hajdutin. Dhe këta zarbot e vegjel shqiptar, çfarë bëjnë, në mënyrë që mos ti shpallin persona non grata, Amerikanët, sikur shpallën krye prokurorin e tyre Adriatik Vallën, vetëm për guximin që ai mori dhe deklaroi që mua amerikanët më kanë bërë presion duke më thënë që të mos flas dhe mos hap çështje ndaj bankers petroliu për frackingun dhe vjedhjet masive që ai bën naftës në Shqipëri, këta të tjerët që kanë ngelur mbrapa në mënyrë që Amerikat mos i shpalli terrorist, sigur u shpall Adriatik Lalla, se Adriatik Lalla pak a shumë shpallur persona non grata, sikur Bin Ladeni në Amerikë, ati i janë bllokuar fondet, i ndalohet hyrja, edhe pse Adriatik Lalla ka qenë nga persekutorët më të mëdhej të amerikanëve kundër muslimanëve në Shqipëri, por amerikanët këta prokurorët shqiptar, sikur Adriatik Lallën, por edhe këta tjerët që kanë hapur këto proceset, i përdorin sikur puna e kondomit, i përdorin njerë dhe pastaj i hedhin plera. Tani, kush është krimi i këtyre besimtarve nga Kavaja e nga Elbasani që Eugen
Beci ka nisur të hetoj. Asnjë kri. Çfarë kanë bërë këta njerëz? A kanë vrarë njerëz? Jo. Çfarë kanë bërë këta njerëz nga Kavajë, nga Elbasani? Un pak a shumë kam idenë se si funksionojnë këto shoqatat islamike muslimane, nga që I njoh shumë besimtar musliman, dhe ata më tregojnë se çfarë bëhet. Këta fakirat kanë hapur ndonjë kurs kurani, kanë hapur ndonjë kurs gjuhë angleze dhe në mënyrë që të marrin para, shkojnë në vendet arabe dhe marrin ndonjë lek cash. Ose edhe në qoftë se ua kanë dërguar arabët lekët, sikur thotë shkrimi, ua kanë dërguar kështu me shuma të vogla, në mënyrë që qeveritë e tyre, këta donatorët që duan bëjnë sevap në Shqipëri, të mos I fusin në burg dhe këta që janë këtu në Shqipëri, mos kenë mos u hapin probleme atyre. Por a është krim që të hapësh një media? A është krim që të hapësh një organizatë të shoqërisë civile? A është krim që të hapësh qendra ndërfetare, sikur ka hapur ky Ben Ramka në Elbasan? Jo, nuk është krim. Por çfarë bëhet në Shqipëri? Në Shqipëri, muslimanët shqiptarë, ne 60% apo 70% që në qoftë se është manipuluar censusi 2011-ës, na kanë shpallur armiq, na kanë shpallur terrorist. Amerikanët, me këta shërbëtorët e tyre në Shqipëri, hecin me ideologjin që kalo turkos, pethano turkos, thonin grekët në kohën e Turqisë. Turk I mirë është turku I vdekur. Unë dyshoj se sulmi që është bërë kundër këtyre djembe nga Elbasani dhe nga Kavaja, do shta bëhet nga që këta shihen edhe si simpatizant të Turqisë dhe organizatat e këtyre janë edhe ndihmuar nga shteti Turk, nga Tika. Dhe duke par zgjedhjet e fundit të komunitetin musliman, ku kishte një grup të madh prej këtyre që qëndronin kundër gylenistëve, unë dyshoj që sulmi bëhet edhe për të shkatruar shoqërinë civile muslimane, e cila ka influencë brenda komunitetit musliman dhe për ta zhdukur këtë në mënyrë totale, në mënyrë që këtu në Shqipëri të mos lihet musliman tjetër në këmbë, por përveç atyre që mbështet Amerika dhe që janë gylenistët. Po këta persona që këta me paturpsi I akuzojnë si sponsor të terrorizmit apo që kanë marrë lek nga terroristët, kjo është një shpifje shumë e madhe. Dhe është vazhdim I persekutimit ndaj komunitetit musliman në Shqipëri, ndaj muslimanëve në Shqipëri. Biles të Ben Ramkën që këta përmendin në shkrim, ky është personi më servil I amerikanëve. Ky është një ata persona që I merr gjithë të hoxhallarët e tjerë me mjekra dhe u çon amerikanëve në për këto seminaret që bën USAID e tjerë, dhe këta I thonë amerikanëve, "O, na fani ne jemi radikal, hajde ne ju ka urrëturi kuq nga Amerika dhe na mësoni neve se si të bëhemi paqëtor." Dhe I vinë këta Amerikanët që bëjnë strategjira se si të vrasin e djegin e shkretojnë qytete që nga Mosuli edhe deri në Tripoli dhe I thonë këtyre ju duhet besoni në demokraci, në Amerikë edhe në këto pederast lëqet që predikojnë Amerikanët me popujt musliman. Është luft kundër shoqërisë civile muslimane. Është persekutim. Është persekutim sikur persekutimi që bën komunistët në kohën e tyre kundër fes. Është persekutim sikur Nevzat Haznedari bëri kundër klerit në vitet 40 edhe 50. Hoxhallarët dhe besimtarët, të cilve u ka dalë emri në këtë raport, unë u them që mos u frikësoni, bohuni burra, edhe po ju quhen në burg, burgu është për burrat, një ditë ju do të shpalleni heroi, sikur u shpall hero Sabri Koçi, Dom Simon Jubani e të tjerë. Por kjo është një gjë shumë e turshme për këta prokurorët dhe shishin që në vend që të merren me krimin e organizuar në Shqipëri që ka kapur të gjithë pushtetin, me vrasësit që kanë kapur gjithë pushtetin, shkojnë edhe merren me besimtarët fakira musliman. Allahu ju shikon të gjithëve. Ne në këtë botë jemi për një kohë shumë të shkurtër. Ju do t'i persekutoni muslimanët, ashtu sikur Neroja, Neroni në Romën e lashtë I persekutonte të krishterët, apo sikur Hitleri I persekutoi çifutët dhe bëri edhe holokaustin me ata. Juve sot u ka kapur arroganca, ashtu sikur kapi arroganca këta kolaboratorët katolik me fashizmin dhe Hitlerin gjatë luftës dytë botërore.
ju e një bërë si kur Gjerë Shfishta, I cili dënonte qifutrin botërore dhe thoshte mirja bërnë Hitleri. Por ju duhet dini diçka që Allahu e ndryshon historin. Dhe një dit, historia ju do t'ju dënoj për këto krime që bëni. Këshilla ime është që të bëni humanist, të respektoni të drejtat e njeriu dhe të jeni të drejt. Boll persekutuat komunitetin musliman në Shqipëri. Boll e trajtuat fen islami si fe terroriste. Feja islame nuk është fe terroriste. Popullit musliman nuk janë terrorist. Organizatat terroriste sigur ISIS, Nusra, e çak ka tjetër, sikur unë tregoj në për studime dhe shkrimet e mia, I shpikë Amerika, CIA, Mossad dhe Izraelit. Lërini muslimanët të jetojnë në paqe. Për hir të tolerancës fetare të vendit ton, mos e persekutoni komunitetin musliman të Shqipërisë. Mos I persekutoni besimtarët që hapin organizata të shoqërisë civile. Ta djem nga Elbasani e nga Kavajë, në qofse kanë sjellur sigur edhe 10 miliard dollar nga Kuvajti dhe Arabia Saudite. Nuk kanë bërë thirrje për terrorizëm, nuk janë të lidhur me organizatat terroriste. Në qovë se ju jeni burra, po ju nuk jeni burra, se ju jeni legena, ju do të mereni me këta terroristët e Mariam Rajavit. Në qovë se do të mereni me financim të terrorizmi, duhet shikoni këta që të shojnë vrasës në Iran edhe në Siri, dhe vrasin mësues, vrasin policë, vrasin ushtar, vrasin shkenstar. Në qovë se ju do mereni me financimin e terrorizmit, ju duhet mereni me Pandelim Majkon dhe Fatmir Medion dhe gjithë zarbot e tjerë të politikës shqiptare, të cilët I merë Mariam Rajavi, u jep para, I qonë në Paris, që të mbështesin luftën e saj terroriste, që është një thyrje e hapur e kodit penal shqiptar. Ju e dini se çfarë unë flasë, por ju e një frikacak. Unë e di që ju jeni frikacak dhe ju nuk shkoni dot kundër superiorëve tuaj pse ju jeni njerëz të vegjël. Por minimumi që ju duhet bëni është që të jepni fund persekutimit të komunitetit musliman në Shqipëri. Ju nuk e bëni këtë gjë me katolikët, ju nuk e bëni këtë gjë me protestantët, ju nuk e bëni këtë gjë me mjaftin dhe këto OJQ-t që ndërton Sorosi në Shqipëri. Ju nuk e bëni këtë gjë me LGBT-istët, se ju jeni servil dhe frikacak. Por respektojni edhe muslimanët e Shqipërisë, sepse muslimanët e Shqipërisë janë qytetarë të Shqipërisë. Faji I tyre I vetëm është që ata besojnë Allahun. Faji I tyre I vetëm është se profeti Muhammed është arab. Dhe Amerika me Izraelin janë në luftë me arabët se duan që t'i zhdukin arabët, sikur po I zhdukin në mënyrë që Izraeli I madh të zmadhohet edhe më shumë dhe palestinezët të persekutohen edhe më shumë. Por shqiptarët musliman nuk kanë ndonjë gjë në dorë në këtë betejë botërore që ekstremizmi protestant dhe çifut po bën në lindjen e mesme. Lërini shqiptarët musliman aty ku janë. Historia ka treguar që shqiptarët musliman janë aq tolerant saqë gjatë luftës së dytë botërore çifutët u shpëtuan nga shqiptarët musliman. Ishin muslimanët otoman me hajredin pash barbarozën ata që I morën qifutët nga Andaluzia dhe I quen në Selanik, ku qifutët bashkjetuan me shqiptarët musliman. Mos I ngisni shqiptarët musliman për disa interesa miskine tuajët, apo thjesht për ndonjë rrugë apo specializim në New York dhe për të quar raporte idiote në departamentin e shtetit. Bëhuni humanist, edhe në qovë se nuk besoni në Allah, të paktën respektoni qenien njerëzore. Zbatoni kushtetutën e Shqipërisë. Sipas kushtetutës të Shqipërisë, Shqipëria është një shtet shekullar ku e drejta e besimit garantohet me kushtetutë. Mos I kriminalizoni muslimanët pse ata besojnë Zotin e tyre. Mos shkoni kundër këtyre hoxhallarëve dhe besimtarëve që pas kanë marrë disa mira a qindra ku dëgjon dollar sa kanë marrë nga vendet arabe. E duke të në ubu, këta morën lek nga terroristët. Bëjni këtë gjë edhe me katolikët, edhe me protestantët dhe me këto organizatat e tjera. Unë e di që ju nuk e bëni këtë gjë, nga që Shqipëria nuk është vënd I lirë dhe ju nuk jeni vënd të lirë, nuk jeni njërë të lirë. Ju jeni sigur ata indianët që Britania ktheu në sklever dhe I shërbyen maharajës së bardhë kura I sundojnë bi indin. Por edhe këta indianët, e zi, mes tyre kishte njerëz që ishin humanist dhe her pasere nuk I bindeshin maharajës britanik.
Bëni edhe ju këtë gjë, për hir të bashkë ekzistencës. Ne jemi vëllezrit tuaj, motrat tuaja. Mos i persekutoni shqiptarët sikur i persekutoi komunizmi. Mos u bëni si nevzat haznedari. Edhe nëse nuk besoni Allahut, të paktën keni frikë historinë. Selam aleikum rahmetullah.